Identiteti Maqedonas është sajuar nga Internacionalia Komuniste, kështu ka deklaruar presidenti bulgar Rumen Radev duke komentuar deklaratat e autoriteteve të Maqedonisë së Veriut rreth vizitës së fundjavës së përfaqësuesve të lartë të Bullgarisë në manastir, ku ishte hapur qendra kulturore që mban emrin e Vanco Mihajlovit. Iako govorim za fashizëm, nëse flasim për fashizëm, duhet të jetë qartë se Ivan Mihajlovi është njeriu që ka refuzuar Hitlerin ta kyç Maqedoninë në luftë vëllavrasëse me Bullgarinë. Jo Ivan Mihajlovi, por njerëz tjerë, pas vendosjes së diktaturës jugoslave në Maqedoni, kanë vrarë dhe kanë dërguar në kampe përqendrimi dhjetra mijëra njerëz që kishin vazhduar të deklarohen si bullgar. Ky është fashizëm i vërtet. Ekzistojnë fakte të konfirmuara historike se Vanco Mihajlovi ka qenë bashkëpunëtor i Hitlerit, kurse pohimet se në territorin e Maqedonisë ka pasur kampe për qëndrimi ku pretendohet se janë vrarë 10.000 njerëz, janë gënjeshtra dhe konstruksione për qëllime politike. Në këtë mënyrë është përgjigjur presidenti Stevo Pendarovski duke komentuar deklaratën e kolegut të tij bulgar. Rreth çështjes së vendosjes së bullgarëve në Kushtetutën e Republikës së Maqedonisë së Veriut, presidenti tha se kjo është një ndër çështjet e ralla ku ekziston vullneti tek qeveria dhe opozita, por duhen garanca nga Sofia. Çështja është për tajmingun dhe cila është garanca se ndonjë qeveri e ardhshme bulgare nuk do të kërkojë sërish ndryshimin e kushtetutës ose kërkesa tjera politike. Për këtë shkak mendoj se një nga mënyrat që mund të qasemi kësaj çështje me qëllim që ta zgjidhim është formula e marrëveshjes së presmës. Kryeministri Kovacevski edhe njëherë ka theksuar se ngjarja në manastir ka qenë një provokim që po synon të zgjojë shpirtrat e së kaluarës. Ai duke komentuar pyetjen e gazetarëve nëse kjo ngjarje ka pasur për qëllim që të mos hiqet vetoja bullgare, tha se nëse zgjidhja nuk nënkupton dinjitetin e dy popujve, atëherë shumë vështirë do të arrihet marrëveshja. Prej se jam zgjedhur kryeministër, kam thënë se zgjidhja duhet të bazohet në vlerat e BE-s, në dinjitetin e qytetarëve të dyja vendeve dhe respektit të ndërsjellë midis politikanëve dhe institucioneve të Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Nëse negociata dhe zgjidhja nuk bëhen sipas këtyre parimeve, vështirë se do të mund të arrim të bisedojmë. Kryeministri Kovacevski ka bërë të ditur se javën e ardhshme do të dihen hapat që eventualisht do të ndërmerren lidhur me regjistrimin e shoqatës Vanco Mihajlov dhe hapjes së qendrës kulturore me këtë emër në manastir.